Partia demokratike nuk e konsideron të vlefshme ftesën e miratuar mbrëm nga kërësia e Parti Socialiste për të bashkëpunuar mbi bazën e rekomandimeve të odirit. Në ngrëtari i Partis Demokratike, Jemin Gjana, tha për televizionin klan se Partia Socialiste duhet të zidhën parë krizën brenda saj dhe pastaj të vendosë për marveshe politike me opozitën. Unë që mojse dhe në formë dhe në përmbajtje, ftesa e dalë mbrëm është jo adekuate, lidhur me atë për çfarë diskutohet. Spari sepse është lëshuar në një moment krize brenda tyre dhe ata duan të të shmangin atë çfarë kanë brenda vetes për të rrequr opinionin dhe vëmendjen tek diçka tjetër. Dhe së dytën pikpamjet për mbajtjes, çështja nuk është për të diskutuar sot se çfarë do të bëjmë për atë çfarë do të ndodhë pas 4 vitesh, por për të diskutuar sot për atë çfarë është krizë sot. Koalicioni opozitar bashkimi përfitore ka insistuar për kryimin e një komision në PSPD të monitoruar nga ndërkomtarët ku mund të arjen marveshje për zgjidjen e krizës në vend.